zhvilloi konferencën përmbyllëse për paranisje zyrtarisht të pushimeve të verës, që Edi Rama pak ditë pasi e mori në patronazh Veriun, të theksoi përpara shqiptarëve se Shkodra do të jetë zona me prioritet strategjik. Shefi i qeverisë nuk la pa thumbuar për herë të fundit kryebashkiake në ikje Voltan Ademi, ndërsa përmendi projekte zhvillimore që do të marrin jetë nga shtatori. Pa diskutim që Shkodra do të marrë një rëndësi të veçantë, do të jetë një zonë me prioritet strategjik, dhe ku flas për Shkodrën kam parasysh qytetin e Shkodrës, por edhe të gjithë rajonin e Shkodrës. Dhe për këtë jemi përgatitur dhe kemi një sër projektesh që nga finalizimi i projekteve të nisura ose ende të mbetura në start për shkak të murit shurdh të deridjeshëm të bashkisë Shkodër, deri tek disa projekte më të gjëra që synojnë të krijojnë një atraksion të ri turistik. Është prioritet nisja për rrugën Shëngjin Ripoj, po ashtu për rrugën e Thethit, projekte këto tani më të finalizuara dhe të financuara që thjesht janë në fazat e fundit të procedurave. Aksi Milot Baldren është pjesë koridorit blu, pra në koridorit europian dhe pjesë e projekteve rajonale. Gati është edhe njësia speciale që do të godas ata që Rama i cilëson të fortët e rrugëve e lagjeve. Një mas për të rritur sigurin publike është edhe largimi efektivve mbi 55 vjeç në trupën e policisë. Me një trup elit të përzjedhur dhe që do të meret ekskluzivisht me të gjithë fortët e rrugëve, ose të lagjeve, ose të qytetëve. Dhe që do të jetë pjesë e presionit intensiv që do të shkojnë rritje nga policisë shtetit kundër këtyre tipave, të cilët nëse do të vendosin të qëndrojnë në Shqipëri, duhet të përgatiten për të fshehur në vrima që duhet të jenë shumë të ngushta. Përndryshe nuk do të kenë mundësi të marrin frymë. Akuzave në drejtim të tij se ka frikë nga SPAK dhe ka kapur drejtsinë një rezervon këtë përgjigje. Nëse unë kam kapur Shtetet Bashkuara të Amerikës, nëse unë kam kapur Bashkimin Evropian, atëherë s'keni që bëni, a keni humbur këtë betejë. Mohojnë ndryshimet në qeverinë shtator vetëm në rast të një nevoje apo situatet paparashikuar, ndërsa për negociata me Lulzim Bashën me ndërhyrjet ndërkombëtarve nuk pranoi të ketë lëvizje, por i përsëriti ftesën me dialog, duke shtuar se kohë për të pritur nuk ka shumë. Ka shumë gjëra më të rëndësishme dhe ka shumë detyra më të rëndësishme për mua sot sesa të pres Lulzim Bashën apo Monika Kryemadhin, apo këto qoftë tjetër, që të kandisen për të folur. Është puna tyre. Ne kemi marrë një barë që mua më ka hequr përfundimisht mundësinë e ati pak gjumi që bëja për para. Sepse duhet të drejtojmë të gjitha bashkitë e vëndit. Dhe këtë barë ne kemi detyrën të mbajmë me dignitet. Për mua ka qenë e qartë që ditën e parë, unë ja u kam thënë, kur ishin në parlament, kjo rrugë do t'ju çojë më keq se sa jeni. E zgjodhën. Të gjitha i kanë vendosur vetë. Temat që preku ishin të shumta, që nga teatri kombëtar që ripërsëriti faktin se do të ndërtohet i ri e drejt turizmi, marrëdhëniet me fshinjët e të tjerë.